Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryeministri i Maqedonisë Veriut uroi të gjithë nxënësit për fillim të mbarë të vitit të ri shkollor. Përmes një mesazhi Dimitar Kovacevski ftohi të fitohen shumë dituri dhe aftësi të reja. Shefi i qeverisë u bën thirrje fëmijëve të besojnë në veten e tyre dhe në rezultatet e arritura. Mos harroni se arsimi është një nga investimet më të rëndësishme në jetë, shkruan mes të tjerash Kovacevski. Zëvendës kryeministri i parë, shoqëruar nga ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri, inspektuan punimet për ndërtimin e shkollës fillore në lagjin e Bizbegut. Për Artan Grubin, ky është një premtim i madh që paralizohet. Ai ka njoftuar se procesi i punës ka avancuar dukshëm dhe se së shpejti do të materializohet kjo kërkesë e banorëve të zonës. Prindërit e Maqedonisë së Veriut që në 1 shtator dërguan fëmijën në klasën e parë këtë të njëjtë e kanë patur ditë pushimi. Në bazë të nenit 28 të kontratës së përgjithshme kolektive për sektorin publik për punonjës në Maqedoninë e Veriut, punonjësi ka të drejtën e një dite pushimi me pagesë për ditën e parë të shkollës së fëmijës së tij. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale sqaron se ky pushim është në përputhje me kontratën kolektive. Të punësuarit në sektorin privat mund ta ushtrojnë të drejtë vetëm me marrëveshje paraprake nga pronari. Rreth 255.000 nxënës të shkollave fillore dhe të mesme në Maqedoni nisën vitin shkollor 2022-2023, në të cilën pas 2 vitesh pandemie, mësimi nis pa protokolle anti-Covid dhe masa mbrojtëse. Rajoni. Filloi nga zbatimi marrëveshja për kalimin e kufirit me letër njoftime mes Kosovës dhe Serbisë. Situata është paraqitur e qetë dhe kalimet kufitare nga të dyja anët po bëhen pavonesa. Disa qytetarë, të cilët kanë kaluar kufirin nga Serbia në Kosovë përmes pikës në Jerinj, kanë deklaruar se kanë kaluar pa probleme, vetëm me letër njoftime. Ndërkohë që në pjesën tjetër të Veriut të Mitrovicës, në rrugët që çojnë drejt Jerinjës, janë stacionuar dy ekipe të KFOR-it amerikan, të cilat po monitorojnë situatën. Marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë për hyrje-dalje u arrit më 27 gusht. Ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti në gjuhën serbe u bëri dhe një herë thirrje banorëve serb të konvertojnë targat nga KM në RKS. Vlasnici vozila koji budu prešli na zvanične tablice tokom ovog dvomesečnog perioda biće oslobođeni takse i ostalih obaveza koje mogu dostići vrednost od 5.000 evra. Ftoj qytetarët e Republikës Kosovës t'i konvertojnë ato në targa RKS në 2 muaj të ardhshëm, gjatë të cilave janë liruar nga taksa dhe detyrime që arrin në vlerën deri në 5.000 euro, deklaroi Kurti përmes një video të shpërndarë në Facebook. Sipas shefit të qeverisë, konvertimi dhe regjistrimi i automjeteve me targa RKS i shërben rendit publik, ligjit dhe sigurisë. I pari qeverisë tha se targat e lëshuara nga Serbia me shkurtesat e qyteteve kosovare janë trashëgimi e regjimit të Miloševićit. Ovakvo nasleđe ne treba biti teret na vašim leđima. Na ovaj način ona vas ciljano drži izolovanima i u prošlosti. Kjo trashëgimi është barë që nuk do të duhej ta mbani ju. Përveç kësaj, ajo po synon t'ju mbajë në të kaluarën dhe të izoluar, deklaroi kryeministri i Kosovës. Qeveria e Kosovës u pezullon paga edhe në punësve në komuna. Sipas mediave, në komunat e Prizrenit, Mitrovicës dhe Prishtinës nuk janë ekzekutuar pagat. Merret ministri i Financave, Punës dhe Transferve të Kosovës njoftoi pezullimin e pjesëshëm të pagave në sektorin publik për muajin gusht. Dhe nisur nga gjitha këto, ne kemi konsideruar të pa drejt, pra që të shkojmë në ndalesë uniforme, ashtu si që ka deklaruar zbashku, pra që gjithë 25.078 antarëve të zbashku të zbritët paga për ditët që s'janë në punë, por kemi dashur të kërkojmë nga komunat, nga organizatat bugjetoreve që vesht në njoftojnë, pra për vullnetin e lirë të pjesëmarrësve ose të mësimdhënësve nëse kanë marrë pjesë në grevë ose jo. Hekuran Murati tha se kjo do të ndodhë për shkak të vënesave në procesin e listave të grevizve. Pra nisur nga këto, deklaratat e mësimdhënësve që refuzojnë të jenë pjesë e grevës, por edhe deklaratat e disa prej komunave apo organizatave buxhetore tjera, siç është Universiteti i Prishtinës, që nuk janë në grevë, por janë në pushim, ne kemi pa të nevojshme dhe të arsyeshme që të kërkojmë ato lista. Kompletimi i tyre ka marrë më tepër kohë se ç'është planifikuar, prandaj nuk kemi arritur siç e thash që të procedojmë me pagat, me pagesën e pagave në ditën e sotme kur është bërë pjesa tjetër, pra edhe është dashur të procedojmë të gjitha. Në këtë mënyrë, ai rikonfirmoi edhe një herë se ata që janë në grevë nuk do të marrin paga për aq ditë sa kanë munguar. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.